në klasifikim në zhvillimit psikoseksual, ka gjetur se ky zhvillim tek qenjet njerëzore kalon në 5 stade. Stadi i tretë, Elisa, është stadi falik. Jo fatal, falik. Ky kompleks i stadit tretë u ndodh dhe vajzave. Problemi madhe është se Freudi e quen këte zilia falike tek vajzat. Ndërko përgjigje në mori nga vetë Elisa Spiropalje. Pa i pagjinushme që një gjysh i cili duhet të ishte në shtëpi i mbyllur me turp sot, del në foltoren e kuvëndit, edhe përmend jo Freudin, por problemet e ti të rënda, se sigurisht je i tkurur, je i mpakur, je i pa mundur,